Të ndërruar të shikues, mirë se erdhët në emisionin Këndvështrim. Emisioni Këndvështrim sa herë vjen në një logo të re, siç është Adrianet. Unë sot kam të ftuar një personazh mjaft interesant për publikun. Ai është analisti Koço Dane, njëkohësisht edhe kryetar i listës për Shqipërinë Natyrale. Zotë Dane, mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën dhe njëkohësisht ju uroj shumë mbarësi në këtë televizion të ri, juve dhe vetë televizionit. Më dhe faleminderit për urimin. Unë pa humbur kohë do filloj me pyetjen e parë. Cila është situata e zgjedhjeve dhe si pyetet ndikoi kjo në rajon? Është duke depërtuar përtej kushadës që ka filluar, duke depërtuar përtej parullave, sloganeve, përtej parashikimeve mbi X apo Y rezultat. Pra, duke analizuar me gjak të ftohtë dhe duke analizuar në thellësi këtë situatë zgjedhore, më duhet të evidentoj një element që unë do ta quaja shumë pozitiv. Pra, jam i prirur që të shikoj element pozitiv dhe aty ku në pamjet parë duket si kur ka vetëm luft për pushtet. Lëdhe Dane, kemi një panoram prej 10.000 kandidatës, do më thonë, qëfar veçurie ka kjo? Do më thënë, duke atëhere me që pyetja juaj është konkrete, po bëhe më konkret. Jam i sigurt se kjo fushat, pra këto zgjedhje, Blerim, do të jenë fundi i pluralizmit të karaktereve në Shqipëri. Deri më sot, analiza e ftohtë dhe e paanshme na tregon se në Shqipëri nuk kemi patur pluralizëm politik. Në Shqipëri kemi pasur pluralizëm karakteresh. Gjë që përkon me dhe me atë që quhet fazë tranzicioni. Mbarimi i fazës tranzicionit do të thot fund i pluralizmit karaktere. Pse e them këtë që është fundi i pluralizmit karaktereve? Se për gjatë këtyre 20 vjetëve kemi parë me dhjetra, me qindra kandidat për deputet, sa nga një parti në tjetërën, sa nga një listë në tjetërën, jo vetëm në këto zgjedhje, por në të gjitha llojet e zgjedhjeve që janë bërë në Shqipëri. Pra, në qoftë se pluralizmi i karaktereve ka në thelb interesin, pluralizmi politik ka në thelb alternativën, ka në thelb idenë. E kjo është shumë pozitive, që më në fund, Shqipëria ka arritur një fazë të tillë pjekurie, civile, politike. Shoqëria shqiptare ka arritur një fazë të tillë pjekurie që i jep fund pluralizmit karaktereve dhe po bëhet gati për të kaluar në pluralizëm politik. Jam i sigurt që zgjedhjet e ardhshme do të jenë vërtet zgjedhje mbi bazën e një pluralizmi politik shumë të përcaktuar, shumë të qartë dhe shumë të saktë. A do ketë ndikim në rajon? Them se do ketë shumë ndikim në rajon, duke u nisur nga fakti që nuk ka rëndësi që tonet e dhjetor, nëndor dhjetor janarit, janë ulur, lidhur me gjithë trojes shqiptare, jashtë Shqipërisë administrative në cilën jetojmë ne, të cilën unë në mënyrë figurative e quaj vilajeti, një ndër vilajetet neo-otomane të Shqipërisë natyrale. Vilajeti dytë është Kosova, vilajeti tretë është Shkupi. Por kjo Shqipëri edhe në rastet e tjera që ka qenë më keq, gjithnjë ka patur ndikim në rajon. Pra, gjithnjë ka patur ndikim tek shqiptarët në Kosovë, në Maqedoni, Lugin Preshevës, në Maltëzi, tashmë dhe shumë në Çamëri. E për më tepër, tani që qarkullimi i lirë i njerëzve, qarkullimi i lirë i ideve, për më tepër që tani ne kemi festuar 100 vjetorin e shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë natyrale
nga Ismail Qemalia sa në Prishtina në 28 nëntor 1912, dhe për më tepër që tashmë të gjithë e pam që kombi shqiptar në atë datë të shënuar, në datën më të shënuar të kombit shqiptar, kombi shqiptar pa urtër partije, pa resht, pa komand, u grumullua i tëri në Vlorë dhe në Tiranë, dhe realisht bëri një rishpallje të Shqipërisë natyrale, të cilën e kishte shpallur Ismail Qemali në 1912. E pikrisht, duke qenë se këto zgjedhje janë mbas kësaj atmosfere, pavarësisht se tashmë lufta bëhet për pushtet dhe nuk bëhet për rikonfigurim shteti, nuk bëhet për rikonceptim shteti, në thelb, në gjirin e shoqërisë, gjallojnë, lëvizin, veprojnë ide, mendime, alternativa që kanë të bëjnë pikërisht me atë datë madhe. Pra, në pamje të parë kemi luftë për pushtet, kush do fitoj, si do fitoj, sa do fitoj, por kjo është pamje parë. Ndërsa mbas skenës, në qofë se do ta quaja sken, këtë luftë për pushtet, kemi një tablo tjetër që... Kush është ajo? Tabloja tjetër është që rajoni po zien, dhe Shqipëria, edhe kur nuk ka dashur, ka qenë e involvuar në këtë rajon, jo më tashmë që do, sepse ka një shoqëri të tillë ka i të pjekur, që e do një gjë të tillë. Për shembull, pashë para disa kohësh në një sondazh dhënë nga një televizion që ishte bërë një pyetje sa përqind e duan bashkimin kombëtar. Do të ndalësha pikërisht të këtë përqind? Shifra ishte 65%. Mjafton kaq. Që 65% si është dhënë asnjë partie politike. Ama 65% i është dhënë vetëm një gjëje. Kujt? Bashkimit të Trojeve Shqiptare. Ja pjekurie shoqërisë, ja jehona e 28 nëntorit 2012, ja dhe ajo që po rikthehem përsëri në fillim, trysnia e pjekurisë shoqërisë mbi politikanët për t'i dhënë fund këtij pluralizmi karakteresh dhe për t'u futur në hullin e pluralizmit politik, i cili është hap i parë i bashkimit të Troje territoreve shqiptare. Zoti Dana, a ju duket rastësi që ndërkohë që ne po futemi në fushatën zgjedhore, New York Times ka botuar një artikull ku kërkohet bashkimi i Trojeve Shqiptare. Bëhet fjalë për disa ekspertë rajone që thonë se Shqipëria natyrale do bëhet pa konflikt me ndihmën e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Po, është saktë. Si e komentoni këtë? Do më thënë ka përsëri lidhet me këtë që ju thash Blerim, që ne vërtet jemi në situatë zgjedhore dhe do bëhen zgjedhjet, po dhe masi të bëhen do krijohet qeveria, por çështja është që do shtrohet më përpara, që tashmë nuk atakohet, për një mije një arsye, që s'është vendi për t'i trajtuar, por çështja kryesore do të jetë, si do ta përballoj shteti shqiptar këtë rajon që po zihen. Pse? Që lidhet direkt me pyetjen tuaj. Para 3 ditësh, ekspertët më të shquar të rajonit, grek, bulgar, sërb, malazez, të pyetur se si e shikojnë të ardhmen e rajonit, u shprehen të gjithë në një zë që bashkimi i territoreve shqiptare do të ndodhë pa konflikt, sepse sipas tyre këtë e nxit dhe e përkra Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Një ditë më pas, gazeta më e madhe prestigjioze amerikane, New York Times, boton një shkrim të David Phillips, njëri prej njohësve më të mirë të çështjes shqiptare dhe mbështetës i çështjes shqiptare, i cili në analizën se si mund të përfundojnë, si të zgjidhen një herë mirë, si të gjendet një zgjidhje qëndrueshme në rajonin e Ballkanit, hedh iden ose vazhdon të iden që këtë e realizon, këtë e arrin vetëm bashkimi i shqiptarve në një territor, në një shtet. A është mundur? Absolutisht po. Do më thënë, është problemi shtruar për zgjidhje.
dhe problemet që shtrohen për zgjidhje, pra, ky problem u shtrua për zgjidhje që në 24 mars 1999, kur bombat e para të NATO-s ran mbi Beograd. Ata që dolën në analizën e tyre për tej bombardimit të Miloševićit, që pan se çfarë fshihej pas, që ato ditë e kuptuan se vendin e bombave shumë shpejt do ta zinin bizedimet, dhe tashmë jemi dëshmitar të bizedimeve, jemi dëshmitar të dialogut, jemi dëshmitar të kompromiseve, por gjithsesi jemi dëshmitar që ky dialog, këto kompromise, këto bizedime kanë një fokus që për shqiptarët tashmë, pra, në qoftë se bomba ka mbaron, fillon dhe mbaron te vetja e saj, bisedimet ka nevojë për plan A, për plan B, për plan C, për plan D. Dhe po ta shikojmë rajonin, po ta shikojmë bisedimet Kosovë, Beograd, janë bisedimet tilla që kanë hedhur në tavolin disa variante. E këto variante janë të tilla që nuk mundet që kushdo politikan shqiptar, kushdo qeveri shqiptare, kushdo opozit shqiptare, nuk mundet nesër të thot, unë do t'ja nashkaloj, për kundrazi, do të duhet, po tha këtë, do t'i duhet të ndryshoj kushtetutën, ka një problem blerin që anashkalohet. Cili është problemi? Kushtetuta e Republikës Shqipërisë. Të gjithë politikanët i dëgjoj që flasin. Të zbatohet kushtetuta e Republikës Shqipërisë, plus që dakord. Edhe unë jam partizani më i madh. Bile, jam partizan i asaj që quhet patriotizëm kushtetus. Pra, jam europeist, nuk jam nacionalist. Çdo të thot patriotizëm kushtetus, do të thot që ju zotri, që jeni kryeministër, ju zotri, që jeni shef opozite, ju zotri, që jeni politikan, ju zotri, që jeni deputet, ju zotri, që jeni president, e keni lexuar preambulën e Kushtetutës së Republikës Shqipërisë, çfarë thot lidhur me çështjen kombëtare? Po. Thot që e drejta e bashkimit të shqiptarëve në një shtet është aspirat e ligjshme. Është kështu? Po. Këtë preambull e ka lexuar Komisioni Venecias kur miratuar Kushtetuta? Po e ka lexuar. Bën vretje? Jo. Po Brukseli e ka lexuar? Po. Bëri vretje? Jo. Po NATO kur na pranoi antar, e ka lexuar ekspertët e saj? Po, bën vretje? Jo. Atëherë, ju lutem, pse nuk e zbatoni? Pra, kush tu nacionalizmi? Këtu flasim patriotizëm kushtetus. E me që është kështu, në qoftë se tashmë nuk po shfaqet, tash, sepse gjithmonë lufta për pushtet, gjithnjë kërkon armë që janë më të lehta për të arritur në pushtet, për ta marrë pushtetin apo për ta mbajtur pushtetin, lufta për komb kërkon një alternativë shumë herë më ndryshe, një alternativë që ndoshta në fazën e parë mund të jetë më e dhimbshme për ty si parti, por më e pranueshme dhe më e dobishme për mua nesër si komb. Dhe mbas 23 qershorit, të jeni sigurt që prioriteti nuk do të jetë asnjë nga këto që po thuhen sot nga kushdo parti. Prioriteti politikës Tiranës do të jetë çështja kombëtare. Zotëdana, folët për plan B dhe C. A mund të jeni pak më konkret? Po natyrisht. Për shembull, po ecim me bashkimi i territoreve shqiptare, që unë e quaj Shqipëri natyrale. Pra, Shqipëria nuk kufit e saj natyrale, të cilën tashmë e kam pranuar edhe fqinjë ta. Pra, janë të detyruar ta pranojnë. Po dhe e kam pranuar. Fakti që në Beograd politika sërbe organizoi një konferencë ndërkombëtare për Ballkanin dhe thiri historiani e saj më të mirë, aktualisht ambasador sërb në Paris, Dušan Bataković, i cili mbajti referatin kryesor me titull Shqipëria natyrale rrezik jetik për paqen në Ballkan, s'ka rëndësi titulli, rëndësi ka që ata pranuan nocionin, dhe dyta e bën objekt një konference ndërkombëtare. Fakt, ky fakt. Fakti tjetër që përsëri kryeministri i Serbisë, Ivica Dačić, hedh
në bisedimet Prishtinë, Beograd, tezën e shkëmbimit territoreve. Fakti që përsëri ekspertët më të njohur sërb hedhin në tavolinë përsëri idenë e bashkimit territoreve shqiptare. Fakti që përsëri media dhe politika greke i mëshon krijimit të Shqipërisë natyrale. Fakti që në fushatën zgjedhore lokale në Maqedoni, që shpesher i kaloi kufit i fushatës lokale, po u bë politike, Nikola Gruevski doli hapur duke thënë, nuk u alëm kërçovën shqiptarve, nuk u alëm strugën shqiptarve, pra, nuk u bën zgjedhje lokale, u bën zgjedhje etnike, dhe shqiptarët përfundimisht arritën të krijojnë një blok kompakt, që nga struga deri në Kumano. Të gjitha këto fakte tregojnë që tashmë në tavolin fqinjë tan po i hedhin, e din që shqiptare do bashkohen. Çështja është, si pas tyre, ata të përfitojnë sa më shumë. E ndërkaq politika shqiptare në Tiran, në Prishtin, në Shkup, deri tani është në defensiv, sepse në Maqedoni kishte zgjedhje dje, sot i kemi zgjedhjet neve, në Prishtinë do bëhen gati për zgjedhjet lokale, por që bëmba ki që bashkë me zgjedhjet lokale të jenë dhe zgjedhje parlamentare të parakoshme, për të krijuar një rikonfigurim të ri me qëllim që të shtrohet hapur që në tavolinën e bisedimeve me fqinjit, ne të mos shtrojmë më çështje të qarkullimit të lirë, por të shtrojmë çështje të territoreve të lira. Pra, të mos meremi thjesht të fshihemi mbas nocionit integrim evropian, si që jemi fshehur deri dje mbas nocionit internacionalizëm proletar, por të hedhim atë që është më kryesorja. Sepse, aleati ynë kryesor strategjik Shtetet e Bashkuarat Amerikës këtë dëshëron. Por, as mos prisni dhe as të mos pres askush që ai do vitë të thotë këto do ta zgjithuni. Jo, këto do ta kërkoni ju dhe pastaj do t'ju mbështesun. Këtë e kërkoi UÇK-ja pavarësinë e Kosovës, natyrisht përballë një regjimi nazifashist, Miloševiçi do kërkoi me armë, atëherë ishte SBA në krye të NATO-s që e mbështeti. Këtë e tashmë që nuk bëhet me fjalë për armë, po bëhet fjalë për bisedime, do janë shqiptarët, politika shqiptare që duhet ta kërkoj me qëllim që SBA ta mbështesë dhe ishta është ajo president e Bashkimit Evropian, sepse Komisioni Evropian është thjesht tashmë një kështu një organizëm formal që nuk e pyet të kërkush, tashmë presidentja quhet Angela Merkel. A intereson realisht Bashkimi Evropian? Do që i intereson paqja, i intereson bashkimi shqiptar. Mua nuk më shkon mendja, përjashto krisi Avgjin në Greqi, agimin e ardhë, të cilët duan luft, por nuk kanë këllë që të bëjnë luft, por nuk më shkon mendja që në Bruksel të ketë politikan të cilët duan luft në Balkan. Dhe të mos harojmë një gjë, Blerim, që ka një element përsëri shumë interesant në Shqipëri, si që ka një element të ri shumë interesant në Kosovë, si që ka një element të ri shumë interesant në Shqipërin lindojë në Maqedoni. Cili është elementi? Është brezi 25, 20, 25, 30, 35 vjeqë, të cilët duke pasur më shumë kulturë, të cilët duke parë më shumë botën, kanë parë gjëra, kanë parë dukuri, kanë parë fenomene të cilat ne si kemi parë. Dhe tashmë që ata ndodhe në Tiranë, tashmë që ata ndodhe në Prishtinë, tashmë që ata ndodhe në Shkup, tashmë ata organizohen dhe trysnia me madhe. Kur fola që parë për pjekurin e shoqërisë shqiptare, kam parasysh këtë brezë. Shumë të arsimuar, shumë të civilizuar, shumë të emancipuar, por një brez që nuk thjesht regjistrohet shqiptar, një brez që ndihet shqiptar. Dhe, prandaj, përsëri e ritheksoj, kjo është pjekuria e shoqërisë shqiptare. Shoqëria shqiptare tashmë
ka filluar të ndjehet si shqiptare. Pikrisht nga trysnia e këtij brezi. Dhe pikrisht dhe për këtë e thash që tashmë do marr fund pluralizmi karaktereve dhe do se ndërtohet pluralizmi politik, njerëzit do ndahen në parti politike në bazë të bindjeve, jo në bazë të interesave. Karakteri ka interesa. Bindje politike kanë parti. Duke u kthyer prapë tek zgjedhjet, domethënë. Ju jeni shprehur që ligji i arsim zgjedhor do të jetë krejtësisht shqiptar, domethënë nuk do të jetë një ligj i adoptuar nga vendet e Bashkimit Evropian. Pse këm ngulni këtë pikë? Jo, nuk këm ngul, po faleminderit që më pyetët, se s'më kanë pyetur ndonjëherë për këtë, se do ka kisha thënë dhe më përpara. Ne deri tani i kemi marrë ligjet nga Brukseli, nga vendet e ndryshme të BE-s dhe i kemi transplantuar mekanikisht, duke harruar se kemi një realitet shqiptar. Do më thënë, duke harruar që a shkon ky ligj në këtë realitet, për shembull pa marrë ligjin e fundit. Ligji i fundit është marrë nga Spanja. Pse Spanja si duhet ky ligj? Kjo nuk është speguar, nuk është thënë, nuk e di populli shqiptar, opinioni publik. A mund ta shpjegoni ju? Ja do ta shpjegoj. Spanja si duhet ky ligj sepse Spanja ka probleme të homogjenitetit të saj. Pra, Spanja ka probleme separatizmi. Janë baskët. Pra, Spanja nuk është një komb unitar, siç jemi ne, shqiptarët. Me regjistrimin e fundit dolëm 97% shqiptar. Nuk ka më komb unitar se sa ne. Ndërsa Spanja ka baskët, që ka dhe shumë probleme, deri dje kishte ETA-n, por kishte edhe parti baske që merrte pjesë në zgjedhje, ka katalanasit, që tashmë kërkojnë shkëputje, ka Andaluzin, ka Asturian, ka Kastilën e tjera e tjera, pra, ka shumë probleme. Dhe i duhej që, me ligjin e mëparshëm, partit nacionalistet Katalonjës fitonin vota edhe në Gjispanjën, veç në Katalonjë, sepse korektimi ishte nacional. Po kështu dhe baskët fitonin vota jo vetëm në zonën baske, po në Gjispanjën se korektimi që nacional. Për të zvogluar ndikimin e partive nacionaliste, konstitucionalistët spanjoll hartuan një ligj i cili korektimin e ka rajonal, por imagjino rajonet e Spanjës janë mbi 5 milion banorë se cili. Dhe me këtë zvogluan deputetët e partive nacionaliste. Atëre ju lutem, qa probleme ka në Shqipëri? Qarku i Durrësit, rajoni i Durrësit nga rajoni i Tiranës? Qa partije lokale ka në Durrës që do përbënd e shqetsim, po të kishte antar të saj dhe në Tiran? Asnjë. Atëre, si u transplantua ky ligj në kushtet e Shqipërisë? Ja që këtu, prandaj them, është ky ligj në thelb është anti-shqiptar. Pse përsëri ngulkëm në këtë? Po marr ligjin francez. Ligji francez ka dy elemente. Elementi i parë, sistem majoritar në gjithë Francë. Nuk ka qenë kështu. Kur lindi kështu? Kur u krijua Fronti Nacional i Jean-Marie Le Penit, që aktualisht e drejton vajzë e tij Marine Le Pen. Dhe kur arriti 10% në nivel Francë. Atëre, u krijua sistem i plot majoritar. Me qëllim që Jean-Marie Le Pen, si parti ekstremi djatë, të mos arrinte të merrte asnjë deputet. Dhe përsëri ligji francez ka dhe i klauzolën tjetër, që edhe në rast balotazhi, që mund të dalë një kandidat i Frontit Nacional, Partia Socialiste Franceze, si forca, një nga forcat kryesore, dhe RPR, Partia Goliste Franceze, përsëri si një nga forcat kryesore, janë të detyruara të mbështesin një nga kandidatët që del në balotazh, që të mos fitoj kandidati i Frontit Nacional. Dhe Franca e ndërtoi këtë ligj për kushtet e Francës, sepse ja kërkon të realiteti i Francës, ja kërkon të interesi kombëtar i Francës. Atëhere, mjaftojnë këto dy shembuj, s'po hytë shembulli Gjerman, ku parlamenti Gjerman nuk është i njëjtë në numër nga një legislaturë në tjetërën, shkon nga 603, 619, 620, kështu është bërë ligji, sepse kështu është interesi Gjermanisë. Atëhere, tashmë, të gjithë e kanë kuptuar në Shqipëri që ne na duhet të hartojmë një ligjë për Shqipërinë, jo të transplantuar në mënyrë mekanike nga Greolanda, qoftë larkë nesër,
dhe ta aplikojmë në Tepelen, në Tropoj, në Kukës, në Durës, në Tiranë, etjera, etjera. Por një ligj që e do vetë ky realitet shqiptar, kjo demografi shqiptare, ky migracion i brendshëm shqiptar, ky zhvillim ekonomik shqiptar dhe kjo politik shqiptare. E për këtë arsye them që kjo është herë fundit që ne do bëjmë zgjedhje me këtë ligj. Pastaj blerim, kjo është herë fundit që ne do bëjmë zgjedhje edhe brenda kuadrit të Shqipërisë administrative. Pse parashikoni 2017-ën? Unë zgjedhjet e 2017-ës si mendoj jashtë kufive administrative. Pra nuk mendoj vetëm zgjedhje në Sarandë deri në Kukës. Mendoj zgjedhje edhe në Prizren, dhe në Gjakovë, dhe në Mitrovicë, dhe në Pejë, dhe në Ferizaj, dhe në Tetovë, dhe në Strugë, dhe në Kërçovë. Do më thënë, ajo që thuhej nga New York Times-i që shpërbërja, që Shqipëria natyrale do filloj nga shpërbërja Maqedonisë, ma jepë këtë ide, ma jep këtë prognozë dhe këto bisedime që çuditërisht në momenti që u thanë se unë barua Prishtinë Beograd, çuditërisht u zgjatën pak, dhe do zgjatën dhe pak, sepse ka dhe ca gjëra tjera për të zgjidhur, si që çështja e bashkimit kombëtar të shqiptarve, duket që do të hapin lojën të tillë që në 2017-ën ne na duhet një ligjë shumë herë jo për këtë Shqipëri administrative që kemi sot, për një Shqipëri që s'po them më të madhe, po për një Shqipëri natyrale. Rezana, unë të falenderoj që ishte sonë këmbështrim. Edhe unë ju falenderoj juve dhe shpresoj që të kem patur këmbën e mbarë edhe në këtë emision tuaj, i cili them se do vazhdoj të jetë shumë i suksesshëm, siç ka qenë në të kaluar. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve. Të nderuar të shikues, ky ishte këmbëshërimi për sot. Bashk, mirupafshim në emisione të tjera.